Rudina Dembacaj zbulon hallin e madh të saj dhe ka një lutje publike. Aktoria Rudina Dembacaj di të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes me momentet e shumta të jetës saj private që ndan në rrjetet sociale. Së fundi Rudina na ka treguar edhe një nga hallet e saj që zakonisht e kanë gjithë vajzat. Duke qenë se së fundmi në trend janë vetullat e trasha, Rudina kërkon ndihmë që dikush të marrë përsipër vetullat e saj pa drejtim. Kush i merr përsipër vetullat e mia? Më janë çmendur. S'din më nga shkojnë, shkruan ajo duke treguar edhe fotot. Kujtojmë se Rudina Dembacaj në ditën e parë të vitit 2021 i dha fund beqaris duke u martuar me ish deputetin Mark Froku.